Përshëndetje nga Teledoc Albania. Unë jam doktore Sharketa Curi dhe në kuadrë të muajit roz do doja të thoja dy fjalë, duke qenë se jam pjesë e onkologjisë. Çdo femër duhet të ndihet femër jo vetëm në muajin tetor. Roz duhet të jetë i gjithë viti për ne. Pse duhet të jetë kjo? Sepse tashmë kanceri gjire është një realitet i prekshëm në shifra të konsiderueshme dhe tek ne, një lloj si në botë. Rastet po rriten nga viti në vit. Por ajo që ne kemi në dorë dhe mund të bëjmë si mjek, por edhe si vetë pacient, është që të vetë ekzaminohemi dhe të kontrollohemi në kohën e duhur tek mjeku. Çfarë do të thotë kontrolli i duhur tek mjeku? Që në moshën 20 vjeçare kur mbaron rritja fizike e femrës, çdo femër duhet i nështrohet ekzaminimeve ekografike. Ekografia është një ekzaminim që nuk ka rreze dhe nuk është i dëmshëm për asnjë lloj kategorie moshe. Kështu që janë të mirëpritura edhe në nënat shëllëzane apo dhe nënat që ushqejn fëmijët me gji, akoma më shumë edhe moshat më të vjetra. Nuk është se është një ekzaminim që kërkon kosto, që kërkon kohë apo të jetë i dhimbshëm. Është një ekzaminim që në çdo 6 muaj i jepim informacion mjekut se çfarë bëhet me gjoksin e femrës. Dhe për moshën mbi 40 vjeç, gratë duhet i nështrohet dhe mamografisë. Mamografia është një ekzaminim që kërkohet një herë në vit, jo më shumë se një herë në vit. Nëse 2 vite rjesh, një mamografi e një zonjë del normal, atëherë jepet të drejta mjekut që këta ekzaminim të rallojnë në kohë. Kush duhet ta bëjnë? Më shumë duhet ta bëjnë të gjitha gratë të cilat në familjen e tyre kanë një ose disa pjestare të prekur nga kanceri i gjirit. Të gjitha të femra që nuk kanë lindur fëmi, të gjitha të femra që lindin e pare e kam bërë një mosh disi më të madhe se sa norma, të gjitha të femra që konsumojnë alkoholin, cigara dhe veset e jetës moderne të themi, janë më të riskuara në krahasim me pjesën tjetër. Por asin femrë nuk duhet i shpëtoj ekzaminimit çdo 6 muajor tek një mjek profesionist duke u bashkëngjitur me ekzaminimin ekografik. Doja të thoja që nga kanceri i gjirit nuk përjashtohen dhe meshkujt, dhe meshkujt duhet i nështrojnë një ekzaminimi të tillë, pavarësisht se numri të prekurve nga ana e tyre është më i vogël se sa tek femrat. Edhe tek meshkujt sëmundja manifestohet një lloj si tek femrat, në praninë e një gjendre e cila pastaj me zhvillim bën ndryshime të strukturës së gjoksit. Do doja të sensibilizoheshim të gjitha për të qenë rrosë në çdo ditë të vitit, për të pa vetën tonë dhe për të vetë ekzaminuar si fillim dhe më pas të kryem ekzaminimet ekografike në mënyrë të rregullt. Në mënyrë të rregullt do të thotë një herë në 6 muaj siç e thash në pjesën më sipër, por një herë në vit për moshën mbi 40 vjeç mamografia. Një sjarim tjetër që çdo lloj gruaje që bën mamografin dhe nuk bën ekon ose anasjelltës, mbi 40 vjeç komplet ekzaminimi nuk është kryer, të themi. Që do të thotë për të marrë një vendim për secilën grua apo secilën vajzë, duhen ekzaminimi fizik si fillim, ekzaminimi ekografik dhe për moshën mbi 40 vjeç duhet mamografia. Të treja këto duhet të bëjnë një përgjigje për femrën mbi 40 vjeç. Nëse dikush bën mamografin dhe nuk bën ekon, atëherë ky ekzaminim nuk është i plot. Në qovë se dikush bënd të kunder të ndo, më thënë, e përsëri ekzaminimin nuk quhet i plot. Shpresoj që gjithë shka të kuptohet nga të gjitha ne, duke më përfshirë dhe mua,